Kemi objektë, limi final i perëndimit nuk është vetëm çlirimi i territorëve të Ukrainës, por është dhe argumenti ose objektivi është dhe që Rusia nuk do të jetë më kërcënim për vendet fqinje, që në kuptimin politik do të thotë rrëzimi i Putinit, ndryshimi i regjimit. Por natyrisht ndryshimi i regjimit kërkon disa kushte, sidomos në Rusi, ku ekzistojnë armët bërthamore. Ndryshimi i regjimit ose transferimi i pushtetit duhet jetë nda një dorë e cila duhet jetë më e përgjeshme se sa Putini. Pra duhet jetë një proces i cili të sjellë në pushtet një klasë politike të përgjeshme. Jo vetëm në kuptimin e marrëdhënieve ndërkombëtare, pra ruajtjen e balancave, por dhe në kontrolin e armëve bërthamore. Pregozhin nuk është modeli i cili mund të zvendësoj Putinin në drejtimin e Rusis, pasi ai, pavarësisht se në këtë moment me dashje apo pa dashje i bëri një shërbim perëndimit, ai është duke treguar moralin dhe kapacitetet e vërteta, duke pasqyruar, duke treguar gjendjen e vërtet në Rusi me veprimin që kreu, ai është një person më aventurier se sa vet Putini. Dhe si e till, bajtja e valigjes bërthamore në dorën e tia për bërë një kërcënim akoma më të madh për botën, për mbar botën. Kjo ishte